Bullizimi në rrjetet sociale, dhuna psikologjike në familje, por jo vetëm janë fenomen në rritje në Shqipëri. Për të folur për këtë, do të kemi në lidhje Skype sociologu Gëzim Tushi. Zotë Tushi, faleminderit që do të ndajmë këtë bisedë së bashku. Faleminderit juve për ftesën. Së pari, rrethanat e ngjarjes janë ende të paqarta, pra kemi të bëjmë me një bullizim në rrjetet sociale apo me një vendim të viktimës pas një serie dhune verbale nga i shoqi. Në të dyja rastet, në çfarë fenomenesh kemi të bëjmë? Shikoni, pa diskutim, rasti i Durrësit, humbja e jetës së Bedrijes, është me të vërtetë një rast flagrant, po nuk është i çuditshëm për ambientin shqiptar, sepse sikurse e dini, dhuna ndaj grave dhe krimi marrja e jetës së tyre është bërë një fenomen i zakonshëm, është një ngjarje e rëndomtë, e cila erpasere shoqërohet edhe me një lloj indiferencë të opinionit publik, me një indiferencë qytetare, dhe kjo natyrisht ka krijuar një situatë ku gratë në shoqërinë tonë po ndihen të pasigurta dhe të pagarantuara, pikërisht së pari në familje, që duhet ishte që familja është si thuaç vatra kryesore, garante, mbrojtëse e gruas, dhe për shkak të maskilizmit, për shkak të një lloj fenomeni që burrat, meshkujt akoma kanë koncepte të gabuara, retrograde, duke menduar që gruaja është pronë tyre, që ata kanë të drejtë të vendosin kufice si duhet të sillet. Pra në një farë mënyrë, dhuna fizike, dhuna verbale, dhuna seksuale dhe gjitha format e tjera të dhunës janë të pranishme pikërisht në institucionin kryesor të jetës ku kalojnë jetën gratë, siç është familja. E para e dyta është pa diskutim rasti i të ndjerës, i Bedrijes, është të vërtet kompleks sepse ajo është ndodhur, siç unë e gjykoj, në një lloj trekëndshi fatal që ka pasur së pari ngacmime në kibernetike, sepse sikurse e dini, veç këtyre formave tradicionale të krimit verbal, psikologjik, fizik dhe seksual, kohët e fundit është shtuar dhe krimi kibernetik, që është nëpërmjet rrjeteve sociale, nëpërmjet bullizimit, i cili ka qenë me të vërtetë një presion i vazhduar mbi të, dhe ajo prandaj ka bërë dhe denoncimin në polici, e cila ka bërë një veprim, për mendimin tim, thjesht mekanik, ka bërë një transplantim të kallëzimit të saj në prokurori dhe me kaqe ka lënë në heshtje dhe kjo pastaj ka sjell natyrisht edhe këtë pasoj. Së dyti dhe së treti është dhe shoqëria. Pra, e ndodhur në këto situata, gratë në shoqërinë tonë janë pikërisht viktima të një dhune të shumëfisht të gjithanshme në të gjitha ambientet e tjera. Dhe kjo kërkon, për mendimin tim, një analizë, një diagnostikim të plot të shkaqeve që pse është pozita e grave në shoqërinë shqiptare e tillë. Zakonisht kur ndodhin ngjarje të tilla, ne merremi dhe e kam vënë edhe këto dy ditë që media, me të drejtë se natyrisht e ka detyrën informative, po merret me në mënyrë inkrementaliste për të zbuluar natyrisht të gjitha ngjarjet si ndodhi, ku ndodhi, kush është shkaktari etj etj, dhe kjo domos është një element që e do opinionin publik. Po unë gjithmonë them që më shumë se sa duhet përzëm gjarprin që na kafshoi, pra atë që e bëri e detyroi këtë të bëj krimin, të bëj vetvrasjen e saj, sepse natyrisht unë mendoj që pavarësisht se Bedrija ka qenë në një rreth, si thua, në një rreth fatal midis tri ngushticave nga që nuk ka pasur mundësi të dalë, pra ka qenë e sulmuar në punë nga kolegja e saj dhe nga gatshmimet në rrjetin social, ka qenë e papërkrahur në familje dhe e shoqëruar kjo dhe me një veprim burokratik të policisë që e cila ka marrë, ka çuar vetëm akuzën në prokurori, duket që nuk ka gjetur rrugë tjetër, po ka gjetur rrugën e suicidit. Së pari, me qenë që jemi duke folur në televizionin tuaj shumë të nderuar, unë mendoj që vërtet, sepse nuk është vetëm Bedrija, unë jam i bindur që në Shqipëri, në zonat metropolitane, në zonat sidomos edhe në zonat rurale, në zonat periferike, mund të kemi shumë raste analoge të grave që ndodhen në pozita të tilla, që janë në presionin e burrave të dhunshëm, të burrave që me gjak të ftohtë sillen në mënyrë barbare të këtyre meshkujve sadist, të këtyre formave mesjetare të dhunës mbi gratë, mbi femrat e tyre. Dhe ju duhet, dhe kjo është tepër e ndjeshme, sepse në shoqërinë shqiptare, për shkak të maskilizmit, për shkak të një lloj patriarkalizmi që ka, sepse ndryshimi në shoqërinë tonë është për sa i përket personalitetit të grave në shoqërinë tonë, ritmi i ndryshimeve akoma është i ngadalë. Unë në librin Gratë në kohën e tyre kisha parashikuar që ky shekull do të ishte shekulli i grave, pra në një farë mënyrë niveli emancipimit të tyre, niveli i zhvillimit të qenies së tyre, do të ishte akoma më i mirë. Po me sa duket, kjo korraca ballkanike e maskilizmit, e patriarkalizmit, në shoqërinë tonë është shumë e madhe,
e shoqëruar kjo me një kornizë kulturore, shumë të ngushtë. Dhe ju, unë ju garantoj që një nga arsyet që Bedria të do t'i zbuloj jetimi, po unë si sociolog dhe si psikolog mendoj që një nga arsyet kryesore që ajo nuk gjeti rrugdalje ishte pikërisht sepse nuk gjeti për krajën e dur, pra në një farë mënyrë u bombardua, u cënua në identitetin e saj, u akuzua për moralin e saj. Këtë e filloi filluan shoqet apo kush e filloi atje në sektorin e punës, pastaj do e mos bashorti e ka marrë, ka përdorur dhe ai për qëllimet e veta dhe në këto rrethana Bedria kreu suicid. Unë duhet të them edhe një herë, vetvrasja, suicidi është një akt i papranueshëm. Gratë duhet të gjejnë rrugën e dur për të gjetur, për të denoncuar, sepse në fund për të larguar nga burri dhunues, për të larguar nga familja dhunuese, për të bërë denoncimet e dura në mënyrë që ato të garantojnë ekzistencën e tyre, sepse në fund të fundit jeta e grave, është një gjë shumë e rëndësishme në shoqërinë tonë. Unë mendoj që ne kemi nevojë për mendimin tim për të bërë një lloj operacioni kirurgikal, pra në një farë mënyrë duhet shikojmë të helmin maskilist që ka shoqëria shqiptare, këtë kornizën e ngushtë kulturore për femrën që ka shoqëria shqiptare, këtë mentalitetin obskurantist që kanë meshkujt tek ne, një pjesë e tyre, që e konsiderojnë femrën pronë të tyre, që e konsiderojnë atë që një dorës dytë, që e konsiderojnë atë të varur prej tyre, janë ata që duhet përcaktojnë se si duhet të sillet, se këtë duhet këtë shok, këtë duhet këtë shoqe, se çfarë është e lejuar e çfarë është e ndaluar. Pra në një farë mënyrë, më shumë se sa kemi bashkëshort dhe partner, kthehen në vasal, gratë kthehen në vasal dhe ata bëhen sundus, dominant. Mashkulli dominant, meshkuj dominant në këtë shoqëri janë burimi kryesor i dhunës, burimi kryesor i krimit në shoqërinë tonë. Prandaj u them që përveç se duhet ta vlerësojmë me sensibilitet ngjarjen që ndodhi, po ne nuk kemi garanci që kjo ngjarje mund të mos përsëritet fare afër, sepse siç e shikoni, ky vit ka filluar me një numër, me një enumeracion shumë të madh të formave të ndryshme të krimit, që nga krimi i rrugës edhe deri te krimi në familje. Më vjen keq ta them që në shoqërinë shqiptare, në mënyrë të veçantë në shoqërinë shqiptare, po edhe në disa shoqëri të tjera ballkanike, familja, si thua, sasia e krimit, intensiteti i krimit, fenomenologjia e krimit, format e krimit më të mëdha janë në familje. Është paradoksale ta mendosh që familja, ky institucioni më i ngrohtë i tokës, ky institucioni ku gruaja duhet ta ndiejë veten të mbrojtur, të garantuar, ku marrëdhënia duhet të jenë midis bashkëshortëve, marrëdhënie empatike, marrëdhënie dashurore, marrëdhënie erotike, marrëdhënie sociale, komunikative, kthehen në marrëdhënie të dhunshme. Ne kemi me 10 familje që më shumë se sa janë familje që funksionojnë strukturalisht, janë kthyer në çmendina të vërteta, janë kthyer në çerdhe gjarprinjsh, ku ka dhunë, verbale, dhunë fizike, dhe e gjitha kjo shkarkohet mbi dy kategori kryesore në shoqërinë shqiptare. Dy viktimat kryesore më të mëdha aktualisht në shoqërinë shqiptare, në familjen shqiptare, në këtë aul të rëndësishme të jetës intime, janë gratë dhe fëmijët. Mbi to shkarkohet dhuna maskiliste. Dhe ju e dini që ne kemi pasur raste që babai ka vrarë vajzën se vajza ka vajtë në mbrëmje. Vëllai ka vrarë motrën sepse motra dashuron me X-in apo me Y-in. E plot raste të tjera na ka ndodhur që vriten femrat për shkak të një kornizë kulturore të ngushtë që ka shoqëria shqiptare dhe për shkak të një tiranie të opinionit publik. Unë ju garantoj që një nga arsyet që Bedria ka vrarë veten ka qenë pikërisht, përveç formave të dhunës, ka qenë që nuk e ka përballuar dot tiraninë e opinionit, sepse në fund fundit si femrat e kanë akuzuar në kuintesencën e saj morale, i kanë thënë gjëra të qëna dhe të paqëna, po në fund të fundit tirania e opinionit publik e njerëzve të caktuar, njerëzve të këqinj, së pari të çojnë në rrugën e krimit dhe pastaj indiferenca e pjesës tjetër të opinionit publik për ta përkrahur dhe për ta mbrojtur atë, për ta vënë mbrojtje atë bashkë me një lloj burokratizmi të organeve të shtetit, policisë dhe prokurorisë, janë që atë e quan pikërisht ky rreth, ky trekëndësh fatal dhe kjo indiferencë e opinionit publik dhe institucioneve që kanë detyrë të mbrojnë njeriu në dhe mënyrë të veçantë femrat, e çoi atë të bëj suicid dhe të humbte jetën duke lënë 4 fëmijë tim dhe duke hidhëruar natyrisht vëllain dhe gjithë pjesëtarët e tjerë që me të drejtë janë të revoltuar dhe kërkojnë drejtësi për motrën, për vajzën, për kushërirën e tyre. Zotë Tusha, ju thatë që viktima është ndodhur në një trekëndësh fatal. Njëri kulm i këtij trekëndëshi është edhe ai bullizimit, por në kontekste të vogla, ku në zona ku të gjithë njihen me të gjithë, sa e vështirë është që kjo ngarkesë emocionale të superohet, të kalohet?
Shikoni, nuk është e lehtë. Kjo fenomeni i bullizimit, të paktën i ngacmimit, se ky më shumë është termi që po na duket sikur është, po në fakt kemi të bëjmë me një lloj ngacmim për shkaqe, ku diun të jetës intime, të jetës personale, defekteve fizike, apo të mangësive të tjera të personalitetit, të cilat janë në shoqërinë shqiptare janë është një limfë e përhapur gjërësisht që nga kopshtet për fat keq, që nga shkollat e ulta të sistemit nëndjeçar e deri tek nivelet më të larta. Pra, ky fenomen i kësaj shoqërie neurotike, të gjithë kundër të gjithëve, duke ngacmuar njëri tjetrin për çështje të personalitetit, është me të vërtetë është një agresion i rëndësishëm i cili fillon në mënyrë virtuale dhe kjo është e keqja më e madhe. Pra, formave tradicionale të ngacmimeve dhe të krimeve të dhunës fizike, verbale, seksuale e tjerë, ju shtua dhe dhuna dhe krimi kibernetik, krimi që vjen në përmjet bullizmit elektronik. Është një nga format me të cilat po përballet njerëzimi, gjithandej shqetësimi madh, dhe ju e dini që në shoqërinë shqiptare nuk është rasti i të ndjerës, i bedrijes, që në përmjet nga përshkak të ngacmimit, të pak të një nga shkaqet që është deklaruar deri tani se mund të ketë të tjera shkaqe ontologjike më thelbësore që do t'i zbuloj jetimi, por janë format të cilat ndikojnë shumë. Dhe ne kemi pasur raste kur dhe vajza adoleshente në përshkollat nëndvjeçare dhe të mesme i kanë dhënë fund jetës me helm, me litar, me armë, i kanë dhënë fund jetës të tyre pikrisht nga që nuk e kanë përballuar ngacmimin, bullizmin elektronik, sepse format e ngacmimit, konfliktet që fillojnë në mënyrë virtuale nëpërmjet rrjeteve sociale, pastaj kthehen në forma reale, në forma konkrete, fizike, të cilat sjellin edhe pasoja fatale. Natyrisht unë them që ka ilaç të mundshëm për të përballuar fenomenet e bullizmit. Unë mendoj që njerëz të tjerë, qoftë fëmijët e shkollave, sidomos tek fëmijët e shkollave, te vajzat e shkollave nëndvjeçare dhe të mesme, ku fenomeni i ngacmimit dhe i bullizmit është te jeti përhapur, limfa është e zgjeruar dhe intensiteti i ngacmimeve është shumë i madh, e rëndësishme është të marrim masa, sepse në të gjitha rastet në fenomenet sociale, prevenca, parandalimi është më i rëndësishëm se sa rehabilitimi, sepse na ka ndodhur që në qoftë se nuk kemi marrë masa për parandalimin, për prevencën, për të mbrojtur njerëzit tanë, vajzat tona, gratë tona, nga ngacmimet, nga të gjitha format e ngacmimeve, ka qenë tepër vonë pastaj, pasi ka ndodhur akti që ato kanë kryer suicid, kanë kryer vetvrasje. Prandaj, në të gjitha momentet, është e domosdoshme që për njerëz që ndodhen në këto tre këndshet fatale, apo në katër këndshet fatale, apo në një rreth të ngushtë vicioz, ku duket sikur është parundalje, ata që duhet të ndihmojnë gratë dhe vajzat tona janë të afërmit e tyre, janë së pari njerëzit e komunitetit, janë kolegët e punës, janë strukturat e tjera të jetës sociale, janë prindrit, janë njerëzit e dashur, të cilët duhet këshillojnë për të gjetur rrugën biofilike, jetësore, dhe jo rrugën nekrofilike, rrugën e vdekjes, rrugën e marrjes së jetës, pikërisht nga që nuk i gjen dot zgjidhje. Nuk ka kontradikta që nuk zgjidhen. Çështja është që shoqëria shqiptare, për fat të keq, një pjesë të madhe të konflikteve të saj i zgjidh o manu militari me armë, me dhunë, me grushta, me thika, me litar, me helm, në vend që të zgjidhin nëpërmjet dialogut dhe tolerancës. Ne jemi një shoqëri ballkanike jashtëzakonisht e keq dhe ne duhet i pranojmë të metat e qytetërimit tonë. Është një emet esenciale. Madje sikur se e dini, europianët zakonisht kur kanë nivelet larta të krimit në shoqërinë e tyre, e kanë gjetur sintagmën dhe thonë kemi një fenomen të ballkanizimit të krimit, sepse Ballkani për shkaqe historike, kulturore, aktuale, të zhvillimit ekonomik, të zhvillimeve të tjera të emancipimit akoma të shoqërisë me probleme, e ka më të intensifikuar krimin në familje dhe gjitha format e tjera të krimit. Prandaj unë mendoj që është çështja që për të mbrojtur gratë dhe vajzat tona nga ky rrezik, qoftë nga rrezik, sidomos nga rreziku i vetvrasjes, janë dy komponente rëndësishme. E para, të formojmë dhe të forcojmë fibrën e tyre nëpërmjet edukimit. Dhe këtu unë mendoj që roli i institucioneve të edukimit, sepse vëre edhe në media, kam vëre gjithmonë ka një interpretim etatist. Pra do të thotë që sa ndodh një krim, çfarë bëri shteti, çfarë bëri policia, ku shteti, çfarë bën qeveria etj. Etj. Ato kanë pjesën e tyre të padiskutueshme, të panegrizhueshme në ngjarjet që ndodhin, në krimet që ndodhin. Por në fund të fundit kemi të bëjmë me një krim që ndodh në një ambient privat. Dhe në fund të fundit nuk mund të ketë policë në çdo familje. Familja, shtëpia janë institucionet e jetës private dhe në një farë mënyrë to shtëpia dhe familja kanë dhe kontradiktat e tyre. Më lejoni ta theksoj. Nuk ka shtëpi, nuk ka familje që nuk ka kontradikta.
Ajo që është e keqe për shoqërinë shqiptare është mënyra gabuar e zgjidhjes së kontradiktave që kemi në familje. Kontradikta ka dhe familja perëndimore, po përpiqet të zgjidhet me tolerancë, me mirëkuptim, me dialog, me tërheqje, me kompromis, me elasticitet. Kurse ne, një kontradikt që krijohet, qoftë nga paragjykimi, qoftë nga një tirani e opinionit publik, të cilën ne kemi një acid të tmerrshëm të shoqërisë shqiptare, thashë themet, goditjet dhe sidomos goditja e femrave në atë pikën e dobët që ka mbetur nga e kaluara, sepse ju e dini që për fat të keq në personalitetin e femrës, për fat të keq, për fat të turpshëm, e lidhin vetëm me seksualitetin e saj. Dhe kuintesencën e një femre e lidhin vetëm me lidhjet seksuale të saj. Jo, mor, jo, femra është njeri, seksualiteti është një komponent dhe trupi është pronë private e saj. Nuk ka të drejt opinionin publik të tiranizoj, të degeneroj personalitetin e një femre për shkak të sjelljeve të saj, për mënyrave se si e ndërton jetën e saj, se si e përdor seksualitetin e saj. Po këto janë primitive, këto janë mesjetare, janë të turshme për shoqërinë tonë. Dhe ne duhet i themi ashtu siç janë, janë të turshme. Kështu që unë mendoj që kemi nevojë të ndryshojmë kornizën morale, kornizën kulturore, duhet është një betejë, është një revolucion i madh për të ndryshuar. Dhe në këtë kontekst emancipimi meshkujve është një revolucion i mbetur në mes. Është një revolucion që s'po zhvillohet. Për fat të keq edhe meshkujt e rinj që janë në shkolla akoma edukohen me një frymë patriarkale, paternaliste, dominante mbi femrën, duke menduar që ata janë të parët. Ne kemi një koncept me dubël morale. Ju e dini që sikur të ndodhë një ngjarje, një mashkulli nuk përbën problem. Apo s'është kështu? Me njerë do thonë, amo ka bërë një gjë shumë mirë bëri. Ndërsa po që se është një femër, atëre ne e vëmë në inkuzicion atë, e vëmë në kryq, duke anatemuar. Dhe natyrisht femra, kur është e brisht dhe nuk e ka të fort sensibilitetin për veten e saj, e ka çmimin e jetës shumë të ulët. Dhe mua vjen keq që femra shqiptare në raste të tilla bëjnë vetvrasje, duke dëshmuar një çmim të ulët të jetës së tyre, kur në të kundërtën duhet vepronin krejt ndryshe. Zoti Tusha, sipas jush, edhe pse jemi në vitin 2024, kemi të bëjmë me një shoqëri patriarkale dhe a ka një diversitet duke nisur nga Tirana dhe duke ulur më poshtë në qytete të tjera sa i përket patriarkalizmit? Shikoni, ne duhet të jemi të vërtet, shoqëria shqiptare dhe familja shqiptare ka pasur një evolucion të dukshëm evident. Absolutisht, në këto 30 dekada, ashtu si kurse është demokratizuar, jeta politike dhe jeta shoqërore është demokratizuar edhe familje. Pra kemi procese të cilat flasin për një përmirësim të strukturës së familjes, të roleve në familje, sepse nuk duhet jemi nihilist, nuk duhet jemi të mohojmë atë që ka ndryshuar. Pra kemi goxha familje të shëndetshme në shoqërinë shqiptare, në të cilat marrëdhëniet midis burrit dhe gruas janë marrëdhënie partneriale, ku lidhjet emocionale, lidhjet dashurore midis tyre janë lidhje të qëndrueshme, ku përgjegjësia si prindër janë të konsoliduara. Por, shoqëria shqiptare është stratifikuar dhe familja shqiptare është stratifikuar. Ne nuk mund të amasim me ndryshimet që ndodhin në familje të themi, sidomos të klasës mesme, të shtresës mesme, ku përmirësimet janë evidente. Klasa e shtresës mesme, pra në nëpunësit intelektualet, njerëzit e punësuar, jo domosdoshmërisht njerëzit e shkolluar, sepse nuk... Klasa e mesme nuk lidhet vetëm me shkollimin, lidhet me shumë komponente. Ka ndryshime shumë të mëdha në marrëdhëniet midis burrave dhe grave, midis femrave dhe meshkujve. Ka ndryshime. Por në zonat periurbane, në zonat periferike dhe në zonat rurale, mentaliteti patriarkal, paternalist, ideja që meshkujt janë dominant, pra do të thotë që kufirin midis të lejuarës dhe të ndaluarës për femrat, për gruan, për vajzën, për mbesën, i vendosin meshkujt e shtëpisë. Pra, që nga gjyshi te babai, të buri, të vëllai, pra kjo piramida maskiliste ka një autoritet pa diskutushëm dhe kjo sjell që një pjesë e femrave pastaj tjenë të nënshtruara ose kur kryejnë veprime të caktuara në emër të lirisë të tyre, pastaj marrin për sipër kostot të tilla deri në humbjen e jetës. Dhe po ju them që kanë, më duket që kanë vitin e kaluar kemi pasur 18 gra femra që janë vrarë dhe vetvrarë pikërisht për arsye të ndryshme të kornizës kulturore. Pra, korniza kulturore dhe korniza morale nuk është e njëjtë, nuk është e stratifikuar njësoj në gjithë shoqërinë. Këto diferenca në mentalitetin kulturor dhe në nivelin e emancipimit shoqëror, pa diskutim që kanë ndikimin e tyre dhe në nivelin e kriminalitetit dhe në nivelin e trajtimit të femrave. Kështu që unë mendoj që është e domosdoshme që institucionet e edukimit, sidomos shkolla, media, institucionet fetare, që janë shumë të rëndësishme për ata që janë besimtarë, institucionet të tjera duhet të ndikojnë
në transformimin e këti mentaliteti, në emancipimin. Dhe unë gjykoj që ndërsa ka dhe një gjë që si pas mendimit tim, nëse femrat në këto 30 vjet kanë mësuar një evolucion të dukshëm, pra në krahasim me 30 vjet përpara, femra sot ka dal nga mentaliteti i vjetër, nga korniza e ngushtë biologizante që e konsideronte atë vetëm qenie dorës dytë, një instrument seksual për kënaqësinë e mashkullit, një qenie riprodhuese për të sjellë ca fëmijë, një bashkëshortë e mirë dhe një nënë e mirë, edukatore e mirë dhe anëvisë e mirë. Kjo kornizë e vjetër e familjes patriarkale në familjen e sotme të demokratizuar ka ndryshuar. Mirë, po meshkujt nuk e pranojnë këtë gjë. Kërkojnë që përsëri ata të jenë dominant, ata të jenë në rolin e violinës së parë dhe ato të jenë varëse të tyre, që ata duhet përcaktojnë që nga veshja e tyre deri te se me këtë duhet shoqërohen. Po kjo nuk është, dhe kjo është arsyeja që një pjesë e madhe e vajzave tona nuk po hyn në martesë. Kjo është arsyeja që ka rënë numri i martesave. Kjo është arsyeja që po shtohet numri i divorceve. Pikërisht për shkak të përplasjes së kulturës së mentaliteteve midis meshkujve dhe femrave në shoqërinë tonë, për shkak të intolerancës maskuliniste, për shkak të një verbi të ndryshkur të ekziston tek meshkujt tan. Kështu që unë gjithmonë them, nëse duam të shpëtojmë femrat, duhet të luftojmë për të emancipuar meshkujt. Zotë Tusha, ju falenderoj për këtë bisedë dhe për gjitha këshillat dhe opinionin tuaj. Faleminderit juve, punë të mbarë, suksese dhe vit i mbarë për ju.